më do me thënë se, se sa raportet për Shqipërinë. Dhe janë njësër problematike, sidomos ju e thatë vetë, që përmendët, sidomos për çështjen e gjyqësorit që vendosen, për korrupsionin që është. Po, dalim gjithsesi sepse Gonzato sot ka thënë që funksionimin e parlamentit politik ndaj e parlamentit, e polarizimit ekstrem. Polarizimi politikës, patjetër, absolutisht dhe kjo ishte një në Shqipëri, edhe problemet tepër kritike si korrupsionin në organizma të tjera, të cilat janë që nga policia, që nga institucionet tatimore dhe vendet e tjera ku është institucionet kryesore të shtetit që kanë të bëjnë me të ardhurat publike. E qartë. Zoti Krashi, për ju ishte një lajm pozitiv raporti i sotëm, i bashkoheni ides zotit Rama? Por shqiptarët ishte një lajm i mirë. Nuk ka lidhje me qeverinë, nuk ka lidhje me individ, ka lidhje me të gjithë shqiptarët, aq milion sa kemi ngelur në Shqipëri, por edhe me milionë shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë, ishte një lajm i mirë. Në fakt, raportet periodike vjetore që vijnë nga Bashkimi Evropian janë skanera të rëndësishëm për Shqipërinë, patjetër që integrimin në Bashkimin Evropian, unë asnjëherë nuk e quaj shëtitje në park, apo një piknik. Është shumë e negociata të vështira dhe është një proces, mbi të gjitha. Sikur ti plotësonim të gjitha ato pikët, 5 apo 10, sido që të jetë vlerësimi, atëherë nuk ka nevojë të shkojmë fare përmes këtij procesi. Por, e rëndësishme për të evidentuar, më pëlqeu qasja e ambasadorit, përsa takon diplomacisë. Pa tjetër që ka notë diplomatike, bile shumë të theksuara. Diferenca do thoja unë është që diplomacia më e mirë në fakt është, ne po flasim me një profesionist fushës, por është diplomacia drejt për drejt. Edhe kjo është shuar në fakt diplomacinë europiane që nuk është gjithmonë, nuk reciprikojmë ne nga Shqipëria. Ne na duket që diplomacia më e mirë është diplomacia të thuash shumë, por të flasësh shumë, por të mos thuash asgjë, ose thuash pak, të flasësh shumë, të thuash pak, por diplomacia drejt për drejt fakt është diplomacia më mirë. Patjetër që në progres raport janë evidentuar se do ta shikojmë gjithmonë gotën gjysmë plot, jo gjysmë bosh dhe gjysmë plot ka progres. Ka progres. Do të pyes edhe këtë nga rrugët e tjera. E theksoj edhe një herë, atë janë progres i Shqipërisë, se integrohet Shqipëria, nuk integrohet as qeveria, as një parti e caktuar, por integrohet Shqipëria në Bashkimin Evropian. Në fund fundit, ata janë disa rregulla që kanë lidhje me standardet, qoftë standardet në politikën e jashtme, por sidomos standardet ekonomike, standardet e shërbimeve, që në Shqipëri, në fakt, ne nuk ka nevojë, shqiptarët e kuptojnë, pa tjetër që krahasojmë atë që ne ndjejmë këtu, se jetojmë ditë për ditë realitetin shqiptar, me skanerin që e shikojmë nga Bashkimi Evropian përmes informacioneve që ata i marrin këtu në Shqipëri. Në përgjithësi ishte raport pozitiv për Shqipërinë, pa tjetër raport pozitiv, por akoma me shumë punë dhe detyra për të bërë, për ta përshpejtuar sa më shumë. Mise, ndryshe do ishin të dera e përvesta. Ndryshe do ishin Bashkimi Evropian, pa tjetër. Pra ndaj këta janë, po ty me lojnë e shifrave, pastaj që mos më përqenë fare, i dua fort numrat, por shifrat në pjesën më të madhe ka progres, krasuar me vitin e kaluar, krasuar me dy vite më parë, e tje më radhë. Kjo nuk do të nënkaloj fare në vetë najsi, por në fund fundit do të evidentuar që në përgjithsi, në total është pozitiv, dhe në fund fundit, se edhe për mua, për çdo shqiptar, në fakt, shqetësimi kryesor është drejtësia. Drejtësia në kuptimin më të përgjithshëm të fjalës, por është pikë nevralgjike, sepse është një smundje që për fat të keq, Shqipëria është asociuar, kur flasë Shqipëria, kam parasysh klasën politike, se populli s'ka faj. Qytetarët nuk kanë faj. Klasa politike për 34 vite, për fat të keq, apo si të duash quaje, e ka futur veten në linja të padrejtësisë, në linja të korrupsionit, të cilat sot po luftohen. Dhe për mua prap është një nga zhvillimet më pozitive që ka ndodhur në Shqipëri për gjatë 34 viteve të fundit, është lufta më në fund që po i bëhet korrupsionit. Akoma është në fazat fillestare, por ka filluar të jap disa frute. Ka filluar edhe me goditjet me goditje ka është një konotacion shumë negative që unë. Në fakt, nuk është goditje, sepse një person i cili ka futur duart në xhepin e popullit, nuk është goditje. Ajo është diçka që e meriton. Ajo është diçka që e meriton. Shiko, buxheti i shtetit, paratë e popullit, se nuk ka parë qeveria, nuk ka parë shteti. Parat i ka populli, parat janë të taksat tona që mblidhen. Kush ka futur duart tek xhepat e shqiptarëve? Jo, por shumë rëndësishme kjo, Marcela, sepse